Pejgamberi alayhis salam në një hadith të gjatë flet për xhenetin. Në fund të tij thot, në të ka shashyr s'ka parë prej bukurive, veshin nuk ka dëgju dhe mendja e askujt asnjëherë nuk ka shku. Ndaj po e filloj përshkrimin e xhenetit prej këtij hadithi, që gjithçka flasëm nuk ngjason me ato që e themi përveç se në emra. Pra te kalon është mbi imagjinatën tonë. Ne do të flasim se ka dyer, po nuk ngjasojnë me asnjë derë që në mendja njerëzore i ka shku ose ka bërë diçka tillë. Do të flasim për lumej, por nuk ngjasojnë me lumejt e dunjas. Do të flasim për pemë, por nuk ngjasojnë. Ndaj desha të fillojmë prej këtu që ta kemi në përshkrim imagjinar që së ngjason me këtë botë nëse është i mundshëm. Allah Azza wa Jall kur flet për xhenetin thotë inna lil muttaqina mafaza. Për të devotshmin ka fitime të mëdha. Çfarë fitime? Hadaiqa wa anaba, ka xhenete me kopshte të plota. Wa kawaiba atraba, dhe vasha të bukura të reja. Wa ka'san dihaqa, dhe ka gota të arta që në to pinë. Kur i përshkruan këto gota pejgamberi alayhis salam thotë burimi është në ta. Nuk ka nevojë me shit për një vend tjetër, po burimi i saj është në ta. Çdo herë është e freskët se del prej burimit. Si është kjo, pra mendja jonë nuk e imagjinon. Ne imagjinojmë një burim të ujit që rrjedh një vend, po jo që bartët. Në xhenet kjo është. Kur flet pejgamberi alayhis salam për xhenetin, thotë është shtëpiat janë një tull nga ari, një tull nga argjendi, fillimi i saj shihet, ndërsa fundi i saj nuk shihet. Dhe ajo që lidhen tullat me mallteri i dunjas, nëse lejohet me thonë, do të është misk prej aromës të mirë, që gjithmonë ka një aromë tjetër që të më herët të se këndje. Pra në çdo moment sheh, dëgjon dhe shijon gjëra që asnjëherë më herët nuk i këndje. Kur Allah përshkruan një ajet tjetër xhenetin thotë wa bashiril ladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtihim al-anhar. Për ata që kanë besu dhe kanë bërë vepra të mira, për një xhenet që në këmbët e tyre rrjedhin lumejt. Qysh i bën kjo? Kudo që ecë këmba jote, ato është lumi. Pra lumi merr rrjedhoj me hapat e tu. Qysh kjo? Nuk e ka për imagjinatën njerit. Kur flet për lumejn, thotë ka lumejn nga qumshti, lumejn nga mjalti, lumejn nga vera që nuk de, edhe lumejn nga uji. Këto tre të parat nuk i ka shpjegu, vetëm këtë të fundin e ka shpjegu. Thotë ngjyra e këtij lumi prej uji është më e bardhë se qumshti dhe më ëmbël se mjalti. Po të flasësh për mjaltin, ma imagjinata jonë se kap. Ndërsa kur flet për tokën, thotë është nga një lloj parfumi i veçantë, misk i veçantë. Kështu është pikat shkurta të xhenetit, ndërsa pemët e tina janë të asoj mallësie që nëse ecë njëri 100 vjet në hijen e saj, nuk e të i kalon dot. Qysh i bjen që një pemë me xhenetin, nëse do të ishte e mundshme të vendosej në këtë botë, do të ishte më e madhe se toka disa herë. Pasi tokën e kthehesh në pikën ku je nis për 100 vjet sigurt. Ndoshta edhe për 20 apo 30 vjet nëse ecë pa ndërprer. Ndaj kjo është mallësia e pemëve, ndërsa e frytave, Allahu vazhdon me përshkruan, thotë, sa herë të marrin fryt, është ndryshe prej atij që ishte para. Për shembull, e merr një moll, e shijon, e merr një moll tjetër, po prej asaj pemë, po më është e njëjtë, po shija është ndryshme. Pse një gjë është e sigurt? Nuk do të ketë asgjë të ngjashme me parë kjo për shkak të mos më bën njerëz pesimist anta. Gjithmonë ka të risi të pafundme.